Organizata ju qeveritare amerikane rriti aksionit bazelit, tha të hënën së rrëth 2100 tonë e lata ambetjash industriale, që dëshojt se përmaj lënd të dëmshme elmuese të paketuara në 102 kontenjer, pritë të kthe në vëndën e tyre të originës në Shqipri, në datën 27 të torë në përmjet portit italian të Gjoja Taura, pasi kanë lundruar dheri në Singapur në rrugën e tyre drejt Ailandës. Rjeti thekson se këthimi i planifikuar mund të shënoj fundin e muajve të intrigave dramatike pasi grupi që mori një informacion nga një sinjalizues ka paralajmëruar Shqipërinë disa sa vende tranziti të Tajlandën për dërgesën masive të asaj që besohet se është lënë dalmuese nga hiri i xhaqeve metalurgjike. Pas paralajmërimit thuhet në njoftim, qeveria e Tajlandës ka refuzuar importin dhe rrjetin e aksionit bazelit më pas mori garanci nga linjat e transportit përfshirë kompanin daneze Marks dhe kompanin mezetarit të transportit MSC se do të siguronin këthimin e sigurt të kontenjerve në portin e dursit në Shqipëri. Për të pasur transparent, së redhja aksionit bazelit ka kërkuar hapjen e kontenjerve në durës. Aktualisht të gjithë kontenjerët janë në portin e vogël Asia Port në Turqi, në pritit të mbritit së anijes turke të kontenjerve Burak Bayraktar, e cila pritit të transportojë 102 kontenjerët në fjal në përmjet portit Gjoja Taura në Itali për në durës. Kontenirët u transportua në muajnë korik nga Shqipria në Trieste të Italis, ku nëngërkua në dy anije me qyratë të kompanisë Maersk. Ndërsa të dy anije të lundronin drejtazis ju glindore, rjeti i aksionit të bazelit dhe partneret e ti dhe në larmi dhe punuan pa pushim për t'indaluar anijet nga vëndet transit dhe të refuzoheshen nga Tajlanda.